Uj, mjaltë dhe limon esëll në mëngjes për forcimin e imunitetit. Uj me limon është një nga mënyrat më të mira për të hidratuar organizmin dhe për t'i ofruar atij një bazë të fortë të vitaminës C. Ai përbën një kur ideale për një fillim të mbarë të ditës, sidomos për ata që kanë probleme me tretjen. Limonët janë një burim i shkëlqyer i vitaminës C dhe antioksidantëve. Uji me limon rekomandohet të pihet që në mëngjes, por edhe gjatë gjithë ditës. Nëse ai kombinohet me mjaltin, ofron përfitime të dy fishta, veçanërisht nëse pihet esëll. Ja dhe përfitimet. Nëse pihet esëll çdo ditë dhe pak i ngrohtë, ky lëng ofron shumë vlera dhe përfitime për trupin nga koka te këmbët. Imuniteti. Kur njeriu konsumon ujë me limon dhe mjalt në mëngjes, imuniteti i tij është më i fortë dhe mund të përballet mjaft mirë me kërcënimet e ndryshme të baktereve gjatë ditës. Kjo ndodh fal antioksidantëve dhe vitaminës C. Ulje kolesterolit. Konsumimi i kësaj pije në mëngjes me stomakun bosh ndihmon në uljen e nivelit të kolesterolit. Një gjë e tillë do të përmirësoj qarkullimin e gjakut dhe do të pengoj shumë problemet kardiovaskulare. Mbi pesha, limoni ka aftësi të djeg depozitat dhjamore, ndërkohë që mjalti ka aftësi ngopse. Ky kombinim është i duhuri për njerëzit që duan të bien nga pesha në mënyrë të shëndetshme. Plogështia. Kjo pije është shumë e pasur me vitamina, minerale dhe antioksidant. E gjitha kjo pasuri vlerash i jep organizmit shumë energji. Mjalti në veçanti ndihmon në largimin e plogështisë dhe lodhjes. Kjo pije rekomandohet kundër disa sëmundjeve. Ajo ndihmon në trajtimin e astmës, bronshitit, si dhe parandalon shumë sëmundje që rrezikojnë rrugët e frymarrjes. Uji me limon dhe mjalt ndihmon në eliminimin e toksinave nga organizmi, por edhe përmirëson lëvizjen e zorëve duke penguar konstipacionin. Përgatitja. Për këtë pije ju nevojitet një gotë me ujë të vakët. Në të duhet të shtoni lëngun e dy limonve dhe një lugë gjelle me mjalt. Përzijeni mirë dhe lëngun pijeni esëll. Në pak ditë do të vëreni që jeni më energjik dhe do të ndiheni më shëndet plot. Këtë trajtim mund të përdorni 2-3 herë në javë.